Ky mashkull I mungon shumë trikses. Këngëtarja Beatrix Ramosaj ke treguar si mungon shumë babai sa I ndjer dhe se do donte ta kishte ato pranë. Do doja të ishte këtu babi, vërtet na mungon shumë. Ka shkruar Beatrix në këtë foto që ka postuar në rrjetet sociale dhe vërehet qartë që ngjashmëria e saj me të jatin janë goxha të mëdha. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe brenda shtëpisë së Big Brother, Beatrix Ramosaj ka treguar historinë e babait të saj dhe ka shtuar se nëna e saj Antigona e ka bërë më së miri rolin e dy prindërve për të edhe për Albanin. Megjithatë, në momente të caktuara si sot ajo e ndjen shumë mungesën e tij. Thank you.